Ishte ky edhe reagimi i kryeministrit Rama në lidhje me programin e transmetuar në Rai 3 dhe lidhur me këtë program Rama ka sqaruar edhe një herë opinionin publik duke deklaruar se ishte një palo investigim shqiptaro-italian i cili hodhi akuza dhe balt ndaj shqiptarve. Në fakt jemi në lidhje sërish me Italinë, është gazetarja Alba Kepi. E kam Alba në këto momente? Alba, nuk e di nëse ndoqe reagimin e kryeministrit Rama në raport me programin që u transmetua në Rai 3-shin dhe nëse po e keni ndjekur, si e lexuat mesazhin e tij? Ndoqe që një mesazh mjaft i fort, në deklaratë mjaft e fort, që mendoj se secili mban përgjegjësi për ato që thotë, pasi edhe njërë tjetër u sulmua në kolegë gazetar italian, të cilët mendoj se kanë bërë vetëm detyrën. Nuk mund të gjykohet një reportazh pa gjykuar faktet që përcjellin. Mendoj se sulmet politike nuk duhet të rëndojnë në mbi punën e gazetarit, se si qeveria apo kryeministri Rama ka betejën e tij me opozitën apo me ata që drejtojnë opozitën, nuk duhet përfshihen me këtë reportazh. Pasi reportazhi vërtet pati fokusin tek apo piknisin tek qendrat e migrantëve, përpoqët të përcjellë publikun italian se si dhe sa siguri kanë paratë e tyre, rreth 1 miliard euro që investohen për të mbritur qendrat e migrantëve në një territor të huaj, kur në këtë territor të huaj ka një aktualitet të tillë, delikat, përkupues, për të gjitha të fakte që ai reportazh përcolli. Mendoj se u përcolli në një televizion publik, si autorët e programit, gazetarët kanë përgjegjësinë deontologjike, profesionale për gjithçka që thonë, duke i njohur punën, mendoj se nuk bën apo nuk qepin apo kopsisin një punë apo transmetojnë një mision pa pasur bazën dokumentuese të punës, pra dokumente, fakte, fotografi, gjithçka apo video të cilët i kanë pasur bazë të intervistave të tyre. Sa i përket zgjuhës së përdorur nga kryeministri, nuk pajtohen, pasi janë dhe vetë gazetare dhe gjejnë të papranueshme të quhet shpifur, të quhet vërtetshme një punë gazetarëve të cilët përcjellin një aktualitet bazuar në rrëfime, në dokumentacione, në persona të cilët kanë qenë krahu i djathtë të kryeministrit Rama. Ky është komentim pa hyrë as politikë as asgjë, po mendoj se secili është përgjegjës për ato që thon. Dhe kjo deklaratë e kryeministrit Rama mendoj se ai do të mbajë dhe përgjegjësinë personale mbi një gjuhë të tillë të përdorur ndaj kolegëve gazetarë të një vendi mik siç është Italia. Dhe për ta mbyllur, meqense janë dhe pjesë shqiptarëve të Italisë, mendoj se gjithçka e kemi arritur fal punës tonë, fal meritokracisë tonë, fal përpjekjeve e punës së ndershme me bashkëshortit, me familjet, me fëmijët tanë, të cilët e kanë kaluar momentin e stereotipizimit apo paragjykimit të viteve fillim fund 90-ta dhe fillimi 2000-shit, ku vërtet kishim sulme apo etiketime të shumta pikërisht pasi në kufit shqiptar në krye si duhet puna dhe radarët hapeshin e fikeshin me interesa politike dhe gomonet si me drog apo me emigrat ilegal kalonin si pes interesat politikës dhe gjë që rëndonte në stereotipizimin apo paragjykimin që bënin ndaj emigrantëve të thjeshtë, emigrantëve të ndershëm. Mirë. Kurse tashmë ne besoj se gjithçka e kemi fituar pas një përkraje të politikës shqiptare. Alba, le të ndalemi tani tek vizita e Melonit në Shqipëri. Ajo që është mësuar deri më tani është një vizitë që do të zgjasë disa orë në Shëngjin, do të takohet me kryeministrin Rama dhe fokus duket se janë kampet që do të presin emigrantët që vijnë nga lindja e mesme kryesisht. Por pse vjen Meloni në Shqipëri? Çfarë thuhet zyrtarisht dhe çfarë lexohet në rrjeshta? Zyrtarisht është një vizit pas pakor, që zyrtarisht thuhet se vjen në kuadrin e javës italiane që zhvillohet në Shqipëri, por që praktikisht duket qartë që është një vizit me fokusin tek çështja apo tek flamuri i betejës së fushatës së saj elektorale për zgjedhjet europiane të 8-9 qershorit, që është zgjidhja për krizën e emigracionit. Fakti se qendra e vizitës është në Shëngjin, ku do të vizitoj dhe kampin e përfunduar në portin e Shëngjinit, tregon pikërisht se interesi i saj primar është të përcjellë
përmes mediave, përmes agjensive të informacionit, se premtimin e kam bajtur, se krizën e emigrantëve e ka spostuar nga territori italian në një vend të tretë, jo antar i BE-së që është Shqipëria, duke demonstruar me pamje se kampi i portit Shëngjinit është mbyllur, por ndërkohë kemi kampin ku duhet të qëndrojnë emigrantët, që është kampi i Gjadrit, ku është ende një teren i djerë dhe ku ka vetëm një tokë të niveluar dhe ende asë një strukturë të përmikpritjen e emigrantëve. Pra mendoj se gjithçka është në fokusin e fushatës elektorale të saj për të thonë se premtimin po e mban. Në fakt, afatet nuk varen nga qeveria shqiptare, ashtu si që ka deklaruar dhe Rama, po nga qeveria italiane ka afatet përcaktuara se kur do të përfundojnë këto ndërtimi këtyre kampeve dhe kur do të vinë emigrantët, apo është një periud e cila do të ketë vijimësi? Në fakt, ne kemi afatin e parë të skaduar, pra është shkelur normativa ligjore e përcaktuar në paktin Meloni Rama, i firmosur më 6 nëntor të 2023, i aprovuar në dy dhomat e parlamentit italian, në dhomën e deputetëve dhe dhomën e senatit, dhe i aprovuar në parlamentin shqiptar, në të cilën është shkuar e zezë mbi të bardhë, se data e nisjes së punës mbërritjes e emigrantëve të parë në këto qendra shqiptare do të jetë në datën 15 maj, e jo më vonë se 2 javë nga kjo datë. Pra, kjo datë është shkelur, pasi është parë se është hartuar një pakt i pa parë apo i pa analizuar mirë përsa i përket kushteve në të cilë ndodhej terreni në Gjadër, ku mungonin kanalizimet e ujeve të zeza, ku mungonin kanalizimet e energjisë elektrike dhe të gjitha ato kushtet që janë të detyrueshme për të ndërtuar një strukturë në parametrat e normativës europiane. Gjitha kjo ka bërë vonesa. Gjatë ditës së djeshme, pra gjatë 24 orëve të fundit, Ministria e Brendshme italiane, përmes një komunikate të brendshme të saj, ka zbardhur një tjetër element se këto kampe apo mbritja e emigrantëve të parë në territorin shqiptar do të jetë në datën 15 shtator. Dhe këtë e dokumenton përmes një dokumenti ku thuhet se nga data 15 shtator dhe më datën 15 dhjetor do të merret me qira një anije private e cila do të udhëtoj 4 herë në muaj për të sjellë çdo herë rreth 200 emigrant nga ujëra territoriale të Mezdheut, të cilat janë pozicionuar 15-20 milje largë ishullit të Lampedusës, që është dhe pika më afërt e mbërritjes gomoneve apo anijeve me migrant ilegal, pra për t'i marrë nga ujëra territoriale, për t'i çuar për rreth 2 ditë gjysmë apo mbi 50 orë udhtim në portin e Shëngjinit. Dhe kjo me një kosto 13.5 milion euro. Alba, që nga momenti që është nënshkruar marrëveshja, por edhe në vijimësi, ka pasur kritikat të shumta nga opozita në Itali. Çfarë shqetëson opozitën në raport me këtë marrëveshje të nënshkruar në Shqipëri? Koste madhe financiare, që rëndon tek publiku italian, tek populli italian. Thua se do ketë një kosto rreth 1 miliard euro, me një kozjatre nga 5 vite dhe në një dekadë, dhe në 10 vite. I kushton fakti se në këtë pak të jo të analizuar mirë në detaje, çdo ditë shtohen kosto e fatura e saj. Pasi edhe, si që thashtë, të 24 orë më parë, kemi një tjetër kosto shtesë që është 13.5 milion euro që i paguhet privatëve për të spostuar të emigrantë. Një tjetër shqetësim është e i partive të cilët janë mjaftë ndjeshme në çështjat e personave në nevoj, personave emigrant, apo ekspertve, organizatave, shoqatave, të cilët mbrojnë të drejtat e emigrantve, liritë e tyre, të cilët janë të shqetësuar se këto emigrant të cilët po kalojnë me shumë sakrifice, me ato që quajnë anijet e vdekjes, po kalojnë detin e Mezdheu për të mbërritur në një tokë europiane, por ndalojnë në mes të rrugës dhe spostohen për të mbritur në një tokë jo vendantari BE-s, pa në një vënd të tresi që është Shqipëria. Ata emigrantët të cilët në bandat libjane, në brigjet afrikane, kam paguar me
mijëra euro për të bërë këto udhëtim vdekje, gjenden të dështojnë në dëshirën e tyre për të pasur një tan më të mirë për të larguar luftrave, konflikteve të armatosura, apo fatkesive natyrore, persekutimeve politike në vendet e tyre, ndalohen në mes të detit dhe spostohen në një vend jo antar të IBS-së që Shqipëria. I përkupon dhe një gjë tjetër, i përkupon fakti se ky territor nën jurisdiksionin italian ka kërkuar të paktën për momentin rreth 40 punonjës policie, punonjës italian, të policisë italiane, të cilët dhe ata do të paguhen me një rrok të majme pasi krye një shërbim jashtë territorit kombëtar dhe ky kontingjent u hiqet problematikave që sistemi i sigurisë i garantisë së rendit publik në Itali ka me punonjësit. Pra janë të gjitha shqetësime të cilat janë zhvilluar dhe në dy dhomat e parlamentit italian, kur ky ligj, ky pakt që tashmë është ligj, u aprovua. Alba, ndërkohë, vizita e Melonit në Shqipëri ka marrë vëmendjen e medias ndërkombëtare, besoj më së shumti asaj italiane, dhe cilësohet ndër të tjera se vjen në prag të zgjedhjeve për parlamentin Europian. A është kjo kauza çështja problematika e emigracionit duke u përdorur për këtë qëllim nga zonja Meloni dhe qeveria e saj, pra dhe ku synon Meloni të arrijë nëpërmjet kësaj kauze? Në fakt ne jemi në ditët e fundit, në ditët më të nxehta të mbylljes së fushatës elektorale për zgjedhjet europiane. Dhe unë kam ndjetur nga afër të gjitha fushatat e të gjitha forcat politike. Edhe këtu jo vetëm të Melonit, por dhe të partive të majta, partive të djatha, partive të qendrës. Dhe duhet më besoni se çështja e migracionit apo kërkesat që elektorati ka ndaj çdo force politike që mbështet është zgjidhja e problematikës e migracionit. Pasi këtu është mjaft e ndjeshëm problematika e një sistemi mikpritës azil kërkuesish në kolaps total. Pasi flasin për zgjidhje europiane, ku çështjet ekonomike, çështjet sociale kalojnë në plan të dytë dhe fokusi i fushatës politike elektorale të çdo partie është raporti i tyre apo zgjedhja apo kushtet që ata vënë për një shumë probleme në raport pra në krahasim me institucionet europiane. Dhe Meloni në këtë rast është kreu i qeverisë italiane. Mori pushtetin apo fitoi zgjedhjet e 2022-shit duke patur si moto kryesore se unë do të zgjidh këtë kolaps të sistemit të azilkërkuesve në Itali. Do të zgjidh këtë fluks të madh emigracioni ilegal që mbërrin çdo natë, çdo orë në brigjet italiane. Fakti është që mbi një vit e gjysëm të qeverisës së saj, ajo e mbylli vitin 2023 me shifra negative. Nuk mundi të ndalojë fluksin e migrantëve klandestin, nuk mundi të zgjidhë sistemin azilkërkuese dhe tashmë përballë zgjedhjeve europiane e gjeti të zgjidhje me Shqipërinë, me aleancën, me një lider të një partie të majtë, edhe kryeministrin Edi Rama, e zgjidhi duke spostuar problemin nga territori italian në Shqipëri dhe padyshim që ajo ndjehet përgjegjësia kryesore e një problematike madhore që ka koaliteti italian dhe po e përdor këto për të thënë zgjedhjeve që unë premtimin po e mbaj, por kujdes, kemi edhe një deklaratë se janë 15 vende anëtare të Bashkimit Evropian që kanë përkrahur apo mbështetur këtë iniciativë të Melonit për të spostuar problematikën që kanë me fluksin e emigrantëve klandestin në një vend të tretë jo anëtar të BE. Pra ju po thoni Ju po thoni se Meloni po përballet me një premtim të pasgjidhur dhe Shqipërinë po e përdor për këtë qëllim në një farë mënyre, nëse është kështu, po Shqipëria çfarë përfiton nga kjo situatë? Pa dyshim që është kjo, pasi e vërteton edhe kjo vizitë e cila duket absurde të vi vetëm pak kohë para votës zgjedhjes europiane. Por Shqipëria fiton së pari një propagandë në nivel europian të qeverisë shqiptare e cila tregohet se po vetë ofrohet për t'i dhënë zgjidhje asaj çka institucionet europiane prej dekadash nuk po zgjidhin. I jep një propagandë më shumë apo një marketing të mirë kryeministrit Rama, ndërsa narrativës se do të kemi më shumë mbështetje nga
Italia për sa i përket rrugëtimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, unë nuk jam mbështes shumë të tezë, pasi personalisht mendoj se Shqipëria ka pasur gjithmonë tek Italia një aleat, një mik, një partner strategjik në rrugëtimin e saj drejt BE-s. Dhe nuk është se erdhi Meloni dhe kemi një mbështetje më fortë. Kemi pasur një mbështetje të tillë me Renzin, me Conte-n, kemi Draghin, me Gentilonin. Pra gjithmonë Italia e ka dëshmuar jo vetëm si mikë, por dhe si partner, dhe se gjithmonë ka qenë pro edhe kur vendet e tjera anëtare të BE-s kanë vënë në pikë pyetje mos kryerjen e reformave apo ato që juaj quani detyrat e shtëpisë për sa i përket kushteve që BE-ja vinte për Shqipërinë. Pra Italia mendoi se pavarësisht se ka ardhur apo jo Meloni, ka qenë gjithnjëherë një mikë e mirë. Unë e gjej një zgjidhje apo një misi e cila edhe pse çudit mjaft politikan dhe ekspert të politikës tonë Itali, pasi shohim një lider të një të djathtë në aleancë dhe një sintoni misie me një lider të një partie të majtë, shoh dhe një aleancë propagandistike, politike, për të forcuar njëri tjetrin, për forcuar pozicionin e tyre, qeverisën e tyre, që në politikë, pse jo, gjithçka mund të justifikohet. Alba Kepi, faleminderit për këtë bisedë që ndam së bashku, ishte kënaqësi. Faleminderit, punë të mbarë.